Shiko, sot dita është e bukur, le mos ja prishim paqen. Unë them të bëjmë mirë një marrëveshje. Jo, ke folur me njëri tjetër për këtë histori? Kam 20 vjet që s'flas me ta. Jam ndarë për zjarr me ta. Do të thënë që nga punë pronësh. Eksakt. Një këthoj, mo qelbanik! Ule zërin, se trepen lulet dhe varin turi. Është puna e vështirë kjo. E? U e duan parat unë. E, le ti duan pra. Po, shkela një gjithë butë. Zoti madh. I lava, a shkete. Këpucët, këpucët. A rrofshë fratello se më shpëtove. Po si rrofshë Ladi? Ajo është super femër. Ti e djalë i ri edhe e përkëdhel në njëra të mikun tënd. Kurse ndeve na duket sikurse kemi tonë. Për familjen tonë, ne tashmë jemi një familje. Një familje, një familje, familje. Gëzuar. Në dorën time që të bëjesh e madhe. Të zgjojmë këtë formë, se na tremben lulet.